Përshëndetje që kuesta nderuar të emisionit Provita. Ky emision kësaj radhe po realizohet në teren. Më saktë jemi këtu në Tetov me ftesë të shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë së Veriut për të qenë pjesë e takimit të tyre me rastin e 7 prillit ditës botërore të shëndetësisë. Takim ky që u prolongua për shkak të edhe muajit të shenjtë të Ramazanit, por gjithsesi në këtë takim vlen të theksohet se u organizuan edhe zgjedhjet e reja për kryesin e re. Por për t'i mësuar gjitha këto detaje rreth këti takimi, kush krejt mori pjesë, kush është tashmë kryetar i ri shoqatës, sekretar, nën kryetari ti e kuvendare, do duhet të qëndroni edhe të ndiqni emisionin Provita. Vjen fillimisht intervista me sekretarin e përgjithshëm të shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë së Veriut, i cili sërish është doktor Bekim Ismaili. Pra qëndroni me ne. Tani shikues të ndëruar, joftoj që të ndiqni edhe bisedën e shkurt me sekretarin e ri të vjetër, mund të them kështu, të shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë, u rizgjodhët sërish sekretari për gjithësim i shoqatës. Doktor Bekim, si do e komentojmë një fillimisht procesin zgjedhor, ishte gjithçka në rregull, votuan, si votuan, pat kandidat, kundër kandidat, apo si do i kishit komentuar këtë, që pastaj ndalemi edhe në rëndësinë e këtij takimi, që e pritet mjaft kohë apo jo, se për shkak të pandemisë disi u prolongua dhe qëllimi ishte shënimi i ditës botërore të shëndetësisë, por në këtë kontekst edhe zgjedhja e kryesisë së re. Po, se vdi ashtu si që thate edhe ju, din kretë kolegët dhe opinioni se mandati kryesisë së shoqatës gjatën 4 vite, mirë po për shkak të pandemisë ne kemi hi në vitin e 5, do të thotë zgjedhjes fundit që kemi pas si kryesi e shoqatës dhe ne pa tjetër duheshte të organizonim zgjedhje, mirë po ja që ishte problem kyç pandemia dhe nuk arritëm që në koti organizojmë zgjedhjet. Në bas të statutit të shoqatës ne bëm thirje kret degve të tonë të shoqatës që i kemi prej struk deri në Kombanov, edhe atë thirje është bërë prej para 7 muajve në mledhin e fundit që pasur para takimeve tona profesionale që i dini ju që i mbajmë në tetor, që këtë vit i mbajtëm online për arsyet më që dijen të pandemisë me COVID-19 dhe kret degët kanë patur obligim që deri me datë 7 prill të organizojnë zgjedhjet e tyre mbrenda për mbrenda degve, të zgjedhin kryesit e degve, kryetarët e degve, të nominojnë antar për kuvendin qëndror të shoqatës dhe normalisht antar për kryesin qëndrore. Dhe deg të ndryshme, këtë procedurë kanë kryer shumë më herët, kurse disa edhe muajin e fundit, edhe pse unë si sekretar që kam qenë i shoqatës, u kam përsërit në mail, për cilën kam edhe dëshmi, u akëm përsërit kret kryetarëve degve që edhe kryesit qëndrore që të organizojnë zgjedhjet deri më 7 prill. Mirë po, përsëri 7 prillin ne nuk e mbajtëm më 7 prill, arsye ishte se ne ishim në muajin e shenjtë të Ramazanit dhe normalisht shumica e kolegve janë edhe Ramazan mbajtës dhe normalisht nuk ishte etike që ne t'i sjellim kolegët tonë ta prej Kumanove, Struge, Dibre dhe gjitha ndej, që të vinë në darkë pastaj të kthehen në orët e vona të mbrëmjes, kështu që e prolonguam për një kohë, ja, e caktuam një datë të jetë data 13 maj, siç është e kjo sot që jeni edhe ju prezent. Ndërkohë, brenda ditëve, kret kryesit e reja që u zgjodhën të degve dhe kryetarët e ri, mi kanë dërguar në email proces verbalet për mledhjet të cilat i kanë mbajtur ato në degët e tyre dhe si duket një apo dy proces verbale që sot i solën në mënyrë të shkruar ju edhe i patë kur i kanë mbajt dhe në mënyrën se si është bërë zgjedhja e organeve të shoqatës në për degë të caktuar. Dhe sot, në bas të numrit, në bas të statutit të shoqatës, pra është kryetari i shoqatës ai i cili e thirë dhe u theqë fillimin e mledhjes. Do të thotë, fillimisht bëm numrimin e antarëve të kuvendit, kuvendi jonë numron 39 apo 20 antarë. Ishin të gjithë sot të pranishëm apo për të votuar, apo jo? Po, aty dua dalë, do të thotë prej numrit 20 të mundshëm, prej kret degve, të cilët ishin prezent, përveç njërës deg, do të thotë dega e shkupit, të cilët
për arsyet e tyre nuk arritën të marrin pjesë të delegojnë kandidatët e tyre për kuvent edhe për kryesi të shoqatës. Po ky numër bisedohet edhe me numrin e mundshëm të tyre, do të thotë. Ato i kanë 6 kuvendarë dhe kur themun 40 them për kret bashkë me ata. Dhe prezent ishin 23 kuvendarë me nashkrimet e tyre, me krejt të dhënat, nga prej tyre plus kemi 4 antar të kuvendit të cilët për arsye të ndryshme tani ka edhe udhtime nëpër dhe kongrese, simpoziume jashtë vendit, edhe kolegë që janë kujdestar që kanë qenë të penguar të vinë të marrin pjesë, 4 i kemi me deklarata online dhe 1 kemi me deklaratë me shkrim e cila është e deponuar tek unë. Do të thotë 23 dhe 4, 27 dhe 28 antar të kuvendit pra kanë votuar për të verifikuar kandidaturat e kuvendit, do të thotë e verifikuan fillimisht kuvendin dhe të njëjtët pastaj pasi u caktua edhe këshilli zgjedhor dhe këshilli mbikëqyrës dhe procesverbalisti dhe antarët e cilët do ta ndjekin procesverbalin, u bën verifikimi mandateve të tyre dhe në të njëjtën kohë u bën verifikimi zgjedhja e kryetarit të kuvendit, zgjedhja e zëvendës kryetarit të kuvendit dhe verifikimi i antarëve të kryesisë së shoqatës. Tani, dalim të kryesia shoqatës. Kryesia e shoqatës numëron gjithsej 21 antarë, prej të cilve 13 ishin prezent përsëri në mledhjen, u tërhoqë kryesia anësh, 3 dhe 1 kishim me deklarat online, që kishte e konfirmonte që i mbështete vendime që të të sjellë kryesia e shoqatës. Përsëri edhe këtu, konform statutit, komision zgjedhor, komision procesverbalist dhe ndjekës kontrolues të procesverbalit. U dhanë kandidaturat, ne deri dje kemi pasur 3 kandidatë të mundshëm, 3 dekë për kryetar të shoqatës, 3 qytete kishin shpreh dëshirën që të bëjnë zgjedhjen e kandidatit të mundshëm për kryetar. Deri, kjo ka qenë deri ditën e djeshme dhe ashtu kemi qenë të përgatitur, edhe ne kërkuam në mledhjet e kryesisë, kërkuam që kreta ta të cilët kanë kandidatura t'i shprehin dhe ta bëjmë nëse duhet votimin, që basi ne jemi kolegë, gjithë njifimi vite me radhë, që këtë ta bëjmë në mënyrë të fshehtë, që mos vije puna që të prekemi, mos të ketë hatër mbetje nesër, mos të ketë hatër mbetje kush kë e votoj, urdhnoni, do ta bëjmë me një kuti, aq jemi ne 3-14 kolegë, do t'i bëjmë listën me emra dhe ajo punë kryet për disa minuta. Mirë po, në të njëjtin moment, kandidatët e mundshëm prej degëve tjera, thanë se ne i tërhekim kandidaturat dhe ja lejëm edhe kësaj radhe kryesisë vjetër tani kryesisë re që t'i japim mundësi edhe një mandat të vazhdoje të udhëheqë shoqatën. Tani dhe me thënë sërish kryetari shoqatës mjekve shqiptarë është profesor doktor Nevzat Elezi, ashtu i vje. Nën kryetari ti e dirë se është tashmë doktor Shenasi Jusufi nga Kumanova. Dishka tjetër në këtë drejtim keni të shtoni, apo jo shkupin nuk ke parë shumë mësi prezent, apo uspako ashtu është? Nuk ishin prezent në votim, pastaj në manifestim normalisht në kremtim ne patëm një numër të caktuar të shkupit, dikundin 20 kolegë ishin nga shkupi, mirë po për hirtë asaj ne ua kemi ndajt vendet për kuvent, ato janë do të vendet e tyre 6 vende, dhe vendet e kryesis, dhe në të njëtën ko vendin e zëvendës kryetarit të kuvendit ja kemi caktuar degës e shkupi që ata normalisht të nominojnë nga radhët e veta një antarin e mund qëtë. Në aspekt të ftesës, sa ishi, do me thënë, aktiv dhe sa në fakt iftuat gjithë mjekët, apo si e bët kësaj radhe ftesën, se them të drejtën, doktor, ju e dini që zakonisht jam në takimet e juaja edhe mëftoni apo jo, po normal edhe këtu jam apo jo, edhe të shofë, s'kishë kishte numër të madhë të mjekëve prezent, po ju atë si zakonisht radheve të tjera? Kjo se vdje nuk është simpozium, kjo ishte kremtim. Për 7 prillin dhe ftesat kanë qenë për krejt si cila dek ka pas të drejt. Nëse shkoni në spitalin klinik të Tetovës do të ta gjeni në disa vende të ngjitur ftesën kusht kjo ka qenë e hapur, përveç me që kanë qenë me thirrje të caktuar të vinë kuvendarët, antarët e kryesisë,
të cilët janë zgjedhë do zgjidhen. Ato kanë pas ftesë speciale se adesh të jenë të marrin pjesë të votojnë. Kurse për tjerët ka qenë ftesa e hapur. Ftesa për të parët ka qenë ora 16, të mbahet kuvendi për një orë diçka edhe aq as gjati, kurse ora 17 e kanë ditur se fillon një manifestim solemn, të cilin nuk kemi bërë edhe aq të madh, duke ditur se ne ndejemi në pandeminë me COVID-19, ndoshta e pat, ne nuk patëm këtu muzikë të gjallë, nuk patëm ahenjë si që më mësuar, pasi që normalisht ju e dini thashë edhe njëherë mos përsëritem, jemi në ende në pandeminë me COVID-19 dhe normalisht se në momentin e parë që kryetari deri tanishëm ishte dhe tani posa zgjedhur, kërkoj një minutë heshtje para se të fillojë kret kjo, t'u hapim kolegëve dhe punëtorëve tjerë shëndetësor, të cilët për fat të keq edhe humbën jetën gjatë pandemisë me COVID-19 dhe e pam të arsyeshme që ende ishte herët që ne të bëjmë ndonjë aheng shumë të madh me muzikë të gjallë edhe kështu me radhë që, po në mënyrë simbolike ne përsëri e kremtuam ditën e 7 prillit, ditën shëndetësore botërore të shëndetësisë. Doktor, gjithë një duke ju falemdruar që çdo herë, do me thanë, edhe emisionin Provita ose edhe në sakt ekipin tonë nuk e anashkaloni kur keni manifestimet të këtida, nga këtu edhe ne marim jaftë informacione, ju roj sukses si sekretari për gjithë shumë i shoqatës dhe në këtë kontekst shka do bëhet me takimin profesional të radhës se ju jeni ai që zakonisht i organizoni, apo jo gjitha këto ahengde, që pas taj të shpërngulemi dhe të intervistojmë edhe kryetarin tashmë sërisht dhe me thanë të shoqatës, profesor doktor Nevzat Elici. Sigurisht edhe kur ishte në fjalë çështja se kush do të jetë sekretari, ishte pa diskutume se e din se ja fatmirësisht ende kam mundësi dhe energji dhe elan që të organizoj dhe unë e shpresoj që ne këtë vit të jemi me prezencë fizike, pasi që kemi mjaft të interesuar kolegë si nga vendi jonë, ashtu edhe nga vendet tona përreth Shqipëria, Kosova, Malizi, Lugina e Preshevës, edhe prej Turqie dhe kolegë tjerë të cilët tani më vinë si zakonisht vinë, edhe kemi edhe nga Slovenia, nga Kroacia, nga shtetet perëndimore, kolegë tanë shqiptarë që mezi presin që të organizojmë takimet tona profesionale dhe të jetë ajo me prezencë fizike, të shpresojmë që mos të na ndodhë ndonjë val tjetër nga pandemia me COVID-19. Të edhe njerë suksese dhe shpresoj se edhe më të qetë do bashkëpunoni apo jo me ekipin e Provitës ose me ne në çdo aspekt, sidomos kur kemi të bëjmë me organizimet të këtilla, ku edhe mund të edhe ne si ekip të takojmë mjaftë mjekë dhe të marim apo jo mendimet e tyre. Faleminderit edhe njerë. Sigurisht edhe ne ju faleminderojmë se vdije për angazhimin tuaj që jepani për shoqatën dhe për kretë mjekët shqiptar në vendin tonë dhe gjithë ju. Faleminderit doktor. E ne shikues të nderuar, tani do mundohemi që të marrim edhe intervistën me kryetarin e vjetër të ri, profesor doktor Nevzat Elezin, kryetari shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë së Veriut, e me të përdalim me sekretarin e përgjithshëm të shoqatës, do flasim për punën, aktivitetet, problemet dhe synimet e kësaj shoqate. Pra qëndroni me emisionin Provita për të mësuar më detajisht se çfarë krejt ndodhi, do të thënë, në këtë takim të shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë së Veriut. Profesor doktor Nevzat Elezi, sërisht kryetari shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë së Veriut, fillimisht faleminderit edhe që na ftuat që të jemi pjesë apo jo e këtij takimi me rastin e 7 prillit, ditës botërore të shëndetësisë, dhe ja që tani edhe ne si ekipi i Provitës mësuam se kush krejt tani është drejtues, mund të them këtu, kështu pse jo të shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë së Veriut. Sërisht jeni kryetari kësaj shoqate, urimet e mia të sinqerta. Dhe tani vjen komenti juaj rreth asaj se çfarë ju pret sërish, çfarë do keni, do një ndryshim, aktivitete, probleme, do kemi apo jo shoqëritë mjekëve në vend se shoqate, kështu me jo, ju kuptohet dikur më parë kur sinoni që t'jeni të të bëjeni shoqëri apo jo vetëm shoqatë. Ju faleminderit njerë për uratat, ju faleminderit për prezencën e juaj, gjithmonë Provita së bashku me ju, se vdeje, këni qenë mbështetësit më të fuqishëm
në aspektin e asaj që të na promovoni neve si shoqat. Prandaj edhe një herë ju falënderit për prezencën që jeni këtu sot. Është zgjedhje, rizgjedhje dhe mandati tani i tretë me radhë imi, të cilin nuk e zan se është një privilegj, por e zan që është një obligim të masë dhe se vetë zgjedhjet të cilat sot u kritën mbështetja e të gjithë degëve në mungesë të degës së Shkupit, të cila akoma nuk i ka krijë zgjedhjet, nuk ka marrë pjesë me profesorët e saj, por ka qenë sot në këtë kremtim të ditës së shëndetësisë, të cilën e bëmë më vonesë për shkak të festave të ditëve të Ramazanit. E lam që sot së bashku me zgjedhjet në shoqat të shkojmë edhe me premtimin e ditës së shëndetësisë, ku pjesëmarrja nuk ishte vogël. I falënderoj të gjithë ata të cilët morën pjesë, por gjithsesi falënderime të veçanta për kuvendarët e shoqatës, të cilët ishin të deleguar nga gjithë degët, edhe një përmendi veç nga Shkupi, nuk i kishin, ndërsa degët tjera prezent dhe ato që ma dha mbështetjen për së pari si kryesi e shoqatës, të cilën po ashtu sa po u zgjodh sot, dhe pastaj mandej edhe antarët e kryesisë, të cilët ma dhan vetë besimin që une ta vazhdoj edhe një mandat të radhës. Është të thash, nuk o privilegj, është obligim, punë ka të mjaftueshme, kaloi pandemia, të cilët i kemi pas dy vite shumë të vështira, 2020-2021, ku ishim të detyruam që të kalojmë nga prezenca fizike të mbajtjes së tubimeve profesionale që i kemi në fund të tetorit të çdo viti, i organizuam në mënyrë online. Arsia ishte që kolegët, mjekët dhe antarët e shoqatës të mund të sigurojnë pikët të cilët u duan për vazhdimin e licencave të tyre. Arritëm ne që me mbajtjen e disa simpoziumeve dhe simpoziumeve të rregullt që kemi gjatë vitit, ti sigurojmë të gjitha pikat e shoqatës. Kështu që ne akoma pa mos e ditur se të zgjedhna apo rizgjedhna, kishte edhe kundër kandidat të cilët në momentin e fundit nuk u futën në votime, por gjithsesi u bë votimi, domethënë nga prezenca e kuvendarëve. Nuk e dishim ne se do të rrisë zgjedhjen, por vikendin e kaluar së bashku me sekretarin Dr. Bekimin ishim në vizitë të shoqatës së neurologëve të Maqedonisë, ku patëm një sër takimesh të një pasnjëshme dhe ku arritëm brenda 2 ditëve prezencë ne të kontaktojna me një numër të konsiderueshme, mbi 25 firma të ndryshme, dhe nga të cilët ishin 4 të reja, di nga Bullgaria dhe di nga Turqia, të cilët do të mbështesin në simpoziumin e radhës. Gjithashtu shfrytëzuam prezencën tonë në Hotel Dream, të bëjmë edhe penetrimin e hotelit me hotelet për rreth atyre, që gjithsesi ato që e kemi pas me prezencë fizike në këtë simpoziumin e vikendit të fundit të tetorit, të sigurojmë vende në Strug, ku të ringjallim akoma edhe njerë Strugën, ashtu si kemi pas në takim profesional të ata. Ju përmendet edhe ato, a kemi pas problem shoqëri, shoqate dhe kështu me radhë. Po, gjithmonë na ka pas preokupime atane, mendojshim se jemi në nivel më të ullë se shoqate e mjekve të Maqedonisë, por ligji me ndryshimet që ka pësu në ka bë të barabartë, kështu që ne një rrisim të ri nuk kemi pas nevoj dhe të gjitha ingerencët të cilët e ka shoqëria e mjekve të Maqedonisë, të njëtat ingerencët e ka tash edhe shoqate e mjekve shqiptarë të Maqedonisë, kështu që duke konsultuar me juristë të ndryshëm, kemi ardhë në përfundim se nuk kemi nevoj të bëjmë ndryshimin të jemnit, por të vazhdojmë ata. Sa duhet të arrisim nga takimet profesionale, takimet që i bëjmë në Struk, në ato të kongresit, shumica e prezent që jemi dhe shoqatave përjas që i kemi që në mbështesin Kosovë, Shqipëri dhe në vendet e Ballkanit, na sugjerojnë që mos e humbim këtë traditë të takimeve profesionale, se përveç që bëjmë shkencë në këtë tubimi, ka edhe shumë takime të cilët janë një pasnjëshme kolegët mes tyre.
dhe se përvojash njoftime, dhe se kongresi na kufizon të kena një temë rreth së cilës duhet të bisedohet, qoftë ajo tjetër kirurgjikale, dhe tjetër internistike apo pediatrike, pra këtu ne i përfshijmë të gjitha drejtimet e specializimeve të ndryshme. Si di sot a vendoset ajo se cila do jetë tema kyçe në kongresin i cili paraprin tash shumë shpejt apo jo do organizohet në Strug ashtu siç that këtë kongres të cilin e anashkaluam për shkak të pandemisë apo jo dy vite të plota do jetë temë kryesore edhe pandemia se shumë çka ndodhin gjatë këtyre dy viteve gjysë edhe në aspekt të shfaqjes së problemeve me të cilat përballen qoftë personeli mjekësor, qoftë mjekët, po nga ana tjetër të them drejtën edhe pacientët, edhe qytetarët e kështu me radhë do keni edhe tema të këtilla apo do i keni ato tema standard, kemi edhe post covid komplikime sa këto tema me që zeni tash kryetar do duhet edhe apo jo të punoni në këtë drejtim në vendosjen edhe ca vendimeve të tjera apo shoqata kuvendare do të vendosin edhe cila tema do të trajtohen. Po është e fakt, më thënë, por vendimmarrjen në shoqat e ka kryesia e shoqatës. Kryesia e shoqatës me propozim të kryesisë së ngushtë. Prandaj sot ne patëm zgjedhjen e tyre. Për në mungesë të ndjekës së shkupit të tre antarëve të saj, ne do t'i presim që ata t'i delegojnë antarët e tyre dhe shumë shpejt pas zgjedhjeve të tyre dhe emnimit të tyre në krizë të shoqatës, do ta kemi takimin e radhës, ku në këtë takim domethënë vendoset edhe për temat të cilët do të shqyllojmë në kongresin 28, 29 dhe 30 tetor të vitit 2022. Pra, me atë datë do të caktojnë edhe temat, edhe pse nuk kom shësi, se ne kemi diskutuar edhe asaj se shumë aktuale ajo është temat të cilët janë post-Covid komplikacionet. Temat të cilët shof edhe shoqata tjera, si motra që veprojnë në Maqedoni, gjithsesi dhe më thënë kësaj teme nuk i hikin dhe se nuk janë një nga komplikimet të cilët i kemi, por gjithashtu temë të veçantë do të kesë dhe më thënë edhe komplikimet në kuptimin psikologjik të tyre, jo vetëm ata të traumave, por edhe ato që të shëndetit mental. Pra, në prefeks do të jetë dhe më thënë komplikacionet të aspektit të shëndetit mental post-Covid smundjeve dhe post-Covid pandemis. Ne akoma jemi në rrjet e sipër të pandemis, nuk do të thëse se kemi mbaru me këtë, por pasojat dita ditës më të shifën dhe si rezultati asa që ka mjaftë komplikacione, gjithsesi do të kese temë të përshirë dhe më thënë edhe në simpoziumin e radhës. Shumë shka mund të flasi me juve, por ja që unë besoj se do ke mundësi të marrë edhe ca intervista tjera nga kolegë të cilët normal do mundem ti takoj dhe ti largoj nga tavolinat nga se moti nuk janë para, po jo, ka nevojt flasin, të shoqrohen e kështu me radhë në këtë manifestim, por edhe një qështje tjetër më intereson, ju çdo herë keni luftuar për drejtat e mjekve, kushtet për tyum, përmisuar, për paga më të mira, po si do të veproni dhe a do të veproni ende në këtë drejtim, a do të jeni më këmbgules flasë si shoqat, sidomos edhe në aspekt të ikjes së mjekëve të ri, edhe rritjes së pagave. Ju, si që vërejtët, sot i kishim di nga drejtorët e spitalve, spitalit Gostivarit, që është e prezentu dhe spitalit klinik të Tetovës, pra me prezencën e tyre në arrisin neve autoritetin dhe mbështetjen që na bojnë, gjithsesi edhe ministri i shëndetësisë ishte i ftuar për fat keq ka pas rast në familje, rast të vdekjes dhe nuk ka mund të merre pjesë dhe na kërkoi falje për mos pjesëmarrjen, që do të thotë se edhe na mbështet neve si shoqat në të gjitha aspektet. Kjo tregon seriozitetin e kësaj shoqate ku gjithsesi ne kërkojmë edhe më thon mbështetjen e tij edhe politike që të çdo antari të shoqatës t'ia lehtësojmë do të thon sado pak jetën dhe kushtet në vendin e punës. Jo rastisht tani edhe sot që patëm bisedim me drejtorin klinik të Tetovës, spitalin klinik të Tetovës, u cek gjatë ti takimi, dhe me thënë, u cekën disa kushtet të cilët duhet të përmirësuar, ku vetë cek e se së shpejti duhet të fillon edhe urgjenca, dhe me të edhe në të kuptimin e saj kirurgjia torakale të fillon me punën për herë parë në spitalin e ta. Ne gjithashtu jemi shumë të interesuar për arsye se
indirekt pjestarët ton të shoqatës marrin edhe pjesëmarrje në komisione të ndryshme. Kemi edhe në antar ton të cilët marrin pjesë në komisionet për reformat në mjekësinë primare, ku direkt japim propozimet ne si shoqat. Pra kemi pjesëtarët ton të shoqatës të cilët kontribuojnë në përmirësimin edhe të standardeve të punës të tyre, por ajo që është rrisia akoma më e madhe është ne arritëm që një grumbull numër të bukur të pjesëve në odën e mjekëve të sigurojmë në gjuhën shqipe dhe së shpejti të fillohet të mbahet edhe provimi licencës në gjuhën shqipe për të gjithë ata kandidat doktorë të arshëm të cilët do të futen në provimin e licencës në odën e mjekëve shqiptar të gjithë. Në këtë aspekt kemi të obligueshme të shpërndajmë informacionin të gjithë kolegët, pa marrë parasysh se ku punojnë, qofshin ato të sektorit primar, qofshin të sektorit sekundar ose terciar, me 15 maj, domethënë janë të shpallur edhe zgjedhjet në odën e mjekëve. Ftoj që në masovitetet të marrin pjesë në zgjedhje që numri i kandidatëve pjesëtarëve të shoqatës të rritet në kuptimin e saj se kur kemi numra mund të hijmë edhe një kandidaturë të suksesshme, pse jo edhe disa vite ta marrim edhe kryetarin e shoqatës të Odës së Mjekëve të kemi shqiptar. Unë ju faleminderit që ndatë kohë, ju uroj edhe njëherë sërrisht postin kryetari shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë së Veriut dhe shpresoj se sërrisht do të bashkëpunojmë ashtu siç kemi bashkëpunuar deri tani, sepse më pret punë profesor, a besoj edhe juve jeni të angazhuar. Tu kemi mjaft mjek që të intervistoj edhe mjek të tjerë kolegë të juaj. Shohim për shtypjet e tyre për këtë takim. Absolut, ju e dini se unë gjithmonë kam qenë i hapur dhe ashtë sa ma shumë të kjesë e intervjista, që është në pozitive apo negative, në të reflektojnë, në më thanë, edhe punën tonë të cilën e bojmë këta vite që kanë kaluar dhe të cilët në apresin. Edhe njerë ju faleminderit për bashkëpunimin. E tani shikues të nderuar, pasi ndëgjuat edhe kryetarin e shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë së Veriut, juftoj që të ndiqni edhe ca intervista me ca mjek të tjerë, të cilët dhanë edhe për shtypjet e tyre, qoftë për takimin e sotëm, qoftë edhe për procesin zgjedhor. Pra, të shohim se çfarë do thonë ata. Morët pjesë edhe ju në këtë takim të shoqatës, fillimisht si do e kishit vlerësuar këtë takim, pas sa viteve, apo jo pas dy vite gjysmë me prezencë fizike, u zgjodh kryesia e re, keni ndonjë propozim, ide, vërejtje? Urnani, po shpresoj se u krijuan kushtet për të takuar, moti nuk ishim takuar. Realisht ne festojmë ditën e lëshuar të 7 prillit, ditën e shëndetësisë, të cilën duhet të mbahet në 7 prill, por për shkak të festave të Ramazanit e prolonguam dhe e mbajtëm sot. Njerit të shfrytëzuam këtë takim edhe për të organizuar zgjedhjet të cilat gjithsesi vanoheshin për shkak të pandemisë dhe mosmundësisë për takim me prezencë fizike. Sot domethënë u bën zgjedhja e organeve të shoqatës mjekëve shqiptar këtu në Maqedoninë e Veriut dhe e gjithë kjo si procedur kaloi në rregull pa disa refuzime ose pa probleme. Thjesht i mbaruam të gjithë procedurat, u zgjodh kryesia e re dhe shpresoj se shoqata do të vazhdonë të aktivitetet ashtu siç i ka vazhduar disa vite me radhë dhe kemi krijuar edhe kushte. Gjithashtu edhe kemi krijuar mundësi dhe hapësirë për të gjithë mjekët shqiptar, ato të cilët tash vinë dhe janë mjekë të ri, do të mundohemi që ne me përvojën tonë t'i drejtojmë kak përsosje e tyre profesionale, shkencore dhe kështu me radhë. Dhe me thënë, si e kishit vlerësuar edhe njëherë procesin e zgjedhjeve, ishte gjithçka në rregull, s'pa ndonjë parregullsi tani se nuk jemi neve në zgjedhje, apo jo as lokale, as parlamentare, po edhe këto janë zgjedhje, se bëhet fjalë për një shoqat të mjekëve shqiptar të Maqedonisë, që rreth 2000 antari ka, apo jo, si e keni mendimin? Tash mendoj se kryesia ka përvojë dhe i plotësojnë të gjitha kushtet dhe u zgjodhën të gjitha organet të cilët do të mbajten edhe mbarvajtjen e procesit zgjedhor, me të gjitha komisionet u votua dhe unë nuk pash ndonjë vërejtje dhe nuk kam vërejtje gjatë procedurave të zgjedhjeve dhe emnimit të antarëve të cilët do të jenë edhe në postet udhëheqëse të shoqatës. Nuk kam vërejtje personale ose dega ose delegatet të cilët ishin të deleguar nga dega e Gostivarit.
Atër edhe një çështje tjetër, çfarë do kishit ndryshuar në aktivitetet e shoqatës? Ndonjë propozim keni thënë më saktë për kryesinë e shoqatës? Se më veç jeni edhe ju antar tashmë me dy dekada e ca vite, apo jo, prej kur funksionon edhe kjo shoqatë, ndonjë sugjerim do keni? Tash gjithsesi se shoqëtia ka nevojë për prurje të reja, mirë po asesi nuk mundemi që të lëmë shoqatën edhe pa persona të cilët janë me përvojë dhe kanë titull dhe akademik shkencor, për arsye se shoqata mundson me revistën e saj mundson, domethënë promovimin e të gjitha punimeve shkencore të cilat i bëjnë mjekët e ri, mirë po në shoqatë ka edhe njerëz të cilët janë të autorizuar dhe kanë përvojë për recizimin e këtyre punimeve dhe shpresoj se ja kemi qelluar me antarët e ri dhe ato të cilët janë kanë mbetur dhe janë në vazhdim e punës së shoqatës. Gjithmonë dhe gjithsesi jemi tentuar që të bëjmë domethënë rifreskime, mirë po edhe dikush i cili është me përvojë duhet të mbetet për t'i udhëzuar edhe për t'i udhëhequr proceset më të tjera. Doktor Jakupi, faleminderit që ndatë kohë. Unë shpresoj se do ju vizitoj me ekipin në spitalin e përgjithshëm Gostivar dhe thjesht shohim se si po funksionon tani spitali pas pandemisë. Jeni gjithmonë të mirëseardhur. Spitali Gostivari ka shumë rinovime, janë bërë shumë investime dhe do t'ju pres që të vini dhe të jeni dëshmitar të gjithë atyre po që kemi bërë. Ju faleminderit për mundësinë. Vlen të theksohet shikues të nderuar se në këtë takim të mjekëve të shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë, ku tema kyçe ishte edhe pandemia, ose thënë më saktë 7 prillit dita ndërkombëtare e shëndetësisë, ku normal se u theksua edhe u mbajtën ca ligjërata edhe në temë të pandemisë, por gjithashtu u ndan edhe mirënjohje nga ana e shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë për mjekët më të dalluar se secili mjek ka pasur rolin e vet, por ja që mirënjohje të ndanë në ca duar të ca mjekve, një ndërta është edhe doktoresha Eriona Shaqiri, me cilën shkurtimisht do flasim rreth asaj se si ajo do e kishte komentuar këtë takim të parë pas pothuaj se 3 viteve me prezencë fizike. Faleminderit Sevdije për intervistën, në fakt isha shumë e befasuar që mora një ftesë edhe më dhanë mirënjohje. Të them të drejtën, kemi qenë shumë të zonë me aktivitetet e përditshme, e pandemia edhe pse ka rënë disi, edhe ne tashmë nuk kemi si në fillim aq të friksuar dhe me atë farsresi, përsëri puna është akoma në shumë intenzive në qendrën e shëndetit publik në laboratorin e mikrobiologjisë molekulare. Do të thonë, unë jam shumë lumtur edhe shumë e kënaqur që kolegët e mi, mjek edhe organizues të kësaj shoqate, na kanë ndjekur edhe pse fizikisht tetatet si i thonë nuk kemi pasur ndonjë kontakt shumë të afërt në kuptimin shoqëror. Do thonë gjithsesi ka qenë në punën e vet, ndjej një ndjesi morale dhe një motivim që ne duhet ta mbajmë këtë shoqatë gjallë edhe të vazhdojmë tutje me bashkëpunime edhe me konferenca edhe të shtrihet pse jo dhe me gjërë në Kosovë, në Shqipëri, po dhe me shoqatën e mjekëve në Gjermani, shqiptar, dhe me thënë shumë interesante edhe unë jam këtu për të dhënë kontributin tim. Sot patëm edhe zgjedhja, po jo, u zgjodhe dhe kryetari shoqatës, kryetari kuvendit, zëvendës kryetari kështu me radhë, si do e këshit komentuar ju këtë, keni ndonjë propozim, ndonjë, ose thënë më sakt, pse jo, ndonjë iniciativ për cilën me ndoni se ndoshta duhet ta zbatojnë, ose thënë më sakt, qëfar do këshit porositur në adresë të tyre? Në fakt, unë nuk jam e informuar për këto anë organizative, edhe mund të jetë edhe një neglizhim të them të drejtën nga ana ime, sepse aktivitetet nuk na ka lënë kohën e dur për të interesuar personalisht, po besoj se përderisa nuk kam qenë involvuar në ato struktura, besoj se nuk kam të drejtë i komentoj se si janë bërë ato. Megjithatë, ajo që mungon është që ne organizatorët, kur tashmë janë vendosur, duhet të sigurojnë që ne të na arrijë informacioni, sepse me të vërtetë jemi aq të angazhuar me punë edhe në këtë periudhë dhe nuk kemi kohë që ne të bëhemi ne ata kërkusit e parë. Ne i bejemi të hapur në qendrën e shëndetit publik, jemi të hapur për bashkëpunim dhe pse jo, në fillim për shkak mund të bëhet kryetari nga Kumanova, nga Shkupi, rëndësi ka, do me thënë që të ketë një kornis bashkëpunimi edhe që të them
të jemi serioz edhe të tregojmë më të mirën nga ana jonë. Megjithëse kemi kryetar të të gjitha qyteteve, domethënë, po o, thash thjesht ndonjë propozim, dhatë mendimin e juaj. Personalisht nuk kam dhënë propozime. Megjithatë, për këtë moment ndihem shumë e lumtur që kryetarja e rrethit të Shkupit na ka propozuar kolegët tan. Edhe besoj se në të ardhmen tani do interesohem unë personalisht më shumë nga ana ime, po edhe informacioni duhet të jetë nga të dyja anët. Do të thënë si një segment që ka njërën anë tjetrën, do të thënë duhet edhe nga ana jonë të jemi më të interesuar, edhe nga ana organizatorëve më të interesuar dhe më aktiv, se që të mundet të na përfshin më shumë përfaqësues, ka më shumë promovime, më shumë punë, po disa mjek të kësaj shoqate mund të jenë me eksperiencë shumë të madhe, do të thënë disa punë mund të mësojnë mjekët më të rinj t'u japin guxim. Mjekësia është një deg çfarë të them që nuk mbaron kurrë së studiuari, bashkë edhe ti se vdije ke qenë me mjekët gjithë jetën tënde besoj, emisionet të tua janë gjithërisi, kështu që besoj që un jam optimiste që do eci për mirë edhe do zgjerohet më shumë. Tresh urime edhe njëherë për mirënjohja. Na shpresoj se sërish kur do kemi nevojë për ju si mikrobiologe do jeni në emisioni Provita. Patjetër, patjetër, mund të mendojmë se së bashku tema shumë interesante, thjesht meqense më ra rasti. Në qendrën e shëndetit publik u hap laboratori për biologji molekulare dhe jo vetëm SARS-CoV COV2, por tani është zgjeruar me paletën e analizave molekulare me HPV, klamidia, patogjene respiratore, virale dhe bakteriale, dhe më thënë, ju shërbejnë pacientve me më shumë llojet analizave në këtë laborator. Të lënë edhe tema tjera, por me qenë se tani kemi 7 pridhin ditën botërore të shëndecisë dhe gjithsesi shoqatën e mjekëve shqiptar të Maqedonisë, unë ju falenderoj edhe një herë dhe besoj se shihemi sërish. Po. E ne, shikues të nderuar, do të qëndrojmë këtu edhe më tej për të marrë edhe ca opinione të mjekëve, kuptohet ata të cilët do të kemi mundësi të nxjerrim nga ky takim, nga se këtu përveç se është një takim pune, ishte një takim pune, megjithatë është edhe një atmosferë më e relaksuar, nga se siç thamë edhe më herë, po thuajse 3 vite të plota, mjekët nuk kanë pasur mundësi të takohen të gjithë së bashku për shkak të pandemisë, prandaj edhe unë kësaj radhe nuk do jem shumë këmbgulese që ti ofrohem të gjitha tyre derisa ata po bisedojnë, po këmbejnë përvoja, po me gjithat ata të cilët do mundem ti takoj edhe ti vendosi këtu para mikrofonit, do i ndiqni edhe ju bashk me ne, pra qëndroni me emisionin Provita. Ai fillimisht si do e kishit komentuar këtë takim të shoqatës, e më pas pse jo nëse keni edhe ndonjë propozim tek kryesia e re e kësaj shoqate e cila u emrua sot në këtë takim me rastin edhe të 7 pritje ditës botërore të shëndetësisë. Faleminderit fillimisht për ftesën në këtë organizim të radhës. Pas 2 viteve siç e cekët edhe ju, takohemi përsëri me kolegët që jemi taku vetëm oficialisht me maska normale dhe me distancë. Sot ishte kënaqësi jashtëzakonisht e madhe, sepse u takuam nga afër, pa maskat, buzëqeshur gjithë, i pa me buzëqeshje do me thonë, jo vetëm buzëqeshjen e syve, po edhe të fytyrës, se gjatë këtyre 2 viteve, vetëm fytyra të mrolta kemi pa, edhe pacient, edhe kolektiv. Organizimi është jashtëzakonisht i mirë, shoqata e mjekve shqiptar gjithmonë ka qenë kra, sidomos neve mjekve tri, shpresojmë që edhe në të ardhmen të vazhdojmë vetëm kështu në këtë mënyrë të takohemi, jo me maska edhe në distancë, edhe online si që ishte më para. Shpresojmë që edhe kongresi i radhës i shoqatës e mjekve shqiptar të jetë me prezencë fizike, jo si që ishte vitin e kaluar. Atër shkojmë kështu, jeni mjekë e re, edhe shumë mjekë e mjekë po të shofë këtu, po normal nuk mund t'i intervistoj të gjitha. Eventualisht ndo një plan ose ndo një koncept, ndo një iniciativ ose thënë mësak ndo një ide që do e kishit preferuar ju, por edhe sugjeruar në adres të kryesisë së shoqatës nga këndvështimi një mjekët e re sa i përket aktiviteteve të tyra.
Ta shoqata e mjekëve shqiptar neve gjithmonë na ka dalë krah, ka qenë krahu joni djatë. Do kisha dash që sugjeroja timve jo vetëm 7 prillit të manifestohet në këtë mënyrë të mlidhet kolektivi mjekët, specializantet e ri, edhe kongresi çdo vit që mbahet, mirë po të ketë organizime më të shpeshta kështu të trajtohen temat më aktuale që janë sidomos Covidi me gjithë patologjit tjera që janë, edhe të shkëmbejnë idet në mes mjekëve të rinë, sepse shumë pak kemi arrit të njifemi duke qenë aq shumë të zanë me punë. Edhe tani, shikues të nderuar, shofim se si do e komenton këtë takim edhe doktoresha Miranda Pajaziti, e cila gjithashtu ka qenë mjaft aktive edhe gjatë pandemisë në spitalin klinik të Tetovës, mund të themi kështu, në ndihmën e shpejtë shumë çka. Miranda, faleminderit që ndave këtu domethënë kohë, u largove nga shoqëria për të më dhënë ca informacione dhe përshtypjet e tua nga ky takim i sotëm i Shoqatës së Mjekëve Shqiptar të Maqedonisë së Veriut. Faleminderit. Atëherë si rasti i ditës ndërkombëtare të shëndetësisë, sonte jemi mbledhur në këtë manifestim. Ka një kohë të gjatë që nuk kemi pasur mundësi të mlidhemi, shkaku i pandemisë, por sot jemi këtu të, do me thënë, të festojmë atë subjektin më të rëndësishëm global, si që është shëndetësia, dhe të japim mesazh të gjithve që të ruajnë shëndetin, sepse është mbi të gjitha shëndeti, dhe shpresojmë që kështu ditë të këqia që patëm mos na vinë më, e t'japim fund kësaj pandemie dhe shpresoj të shihemi çdo vit në këto manifestime që mbahen. Kur jemi te manifestimi, a jeni mjekë re, pe shof se ka mjaft mjek të rinj këtu në këtë takim. Çfarë do thotë kjo për ju, takimi juaj me profesor, me mjek, me specialist, subspecialistë kështu me radhë? Këto manifestime na shërbejnë edhe për normal për të shkëmbyer ndonjë përvojë, për të njoftuar, të ndihemi ndërmjet si koleg, të shkëmbejmë përvojat tona të punës. Kjo është. Besoj që është në rregull, domethënë të sa më shpesh të kemi kështu takime. A mendoni se mjaft si mjek të rinj jeni të kyçur në aktivitetet e shoqatës apo ndoshta duhet të ndryshojë diçka? Po, mendoj se mjaftueshëm jemi të kyçur, pasi që normal të gjithë jemi me angazhimet tona ditore në punë, të gjithë nga sfera të ndryshme vim, po besoj që jemi mjaftueshëm të kyçur si mjek të rinj. Rimi është që pyes, keni ndonjë vërejtje në adresë të Shoqatës së Mjekëve Shqiptar të Maqedonisë? Jo, çdo gjë është shumë perfekte. Çdo gjë është shumë bukur organizuar, perfekt. Faleminderit Miranda. Faleminderit. Dhe tani shikues të nderuar, ju ftoj që të ndiqni edhe doktoreshën Alsada Avazi, e cila po sa u zgjodh si kryetare e kuvendit të Shoqatës së Mjekëve Shqiptar të Maqedonisë së Veriut. Shohim se si ajo e komenton këtë takim, po pse jo edhe çfar mund të thotë në adresë të shikuesve të emisionit Provita. Unë e para faleminderojmë përzemrisht për krahjen dhe mbështjetjen të dhënë të gjithëve kolegëve, të pranishmeve. Të jemi nderuar për po edhe mbaj përgjithësi të cilën shpresoj të realizoj me punë dhe me dërgjeqë. Unë ju uroj sukses dhe besoj se do e kryni obligimin të ashtu si thate edhe ju me dërgjeqë. Po, diçka që të shtosh thjesht? Nuk kam që shmështoj se faleminderoj prapë edhe një herë dhe nëse dhe shofi si është puna, si shkojmë puna, se jam e rek në këtë vend edhe nuk di, nëse dhe i shofi kretë. Derin që tash kam qëmë vetëm antare e shoqatës, pi sot jam kryetare edhe dhe boj që është e mundshme pi mje për këtë shoqatën. Suksese, doktoresh. Faleminderit shumë. Ja, pra shikues të nderuar, kaq për këtë emision. Unë ju falemndroj juve që ishit me ne, po paharuar këtu të falemndroj edhe kameramanin tonë Vedut Osmanin nga Tetova, i cili ishte këtu për gazetaren e juaj, për të realizuar këtë emision të realizuar në Tetovë, bashkë me Shoqatën e Mjekëve Shqiptar të Maqedonisë së Veriut, e cila gjithsesi naftoi me rastin e 7 prillit ditës botërore të shëndetësisë, edhe gjithsesi për të informuar dhe për të takuar edhe me kryesinë e re të shoqatës. Me shpresë patë të qëfar të dëgjoni, unë ju përshëndes dhe shifemi të hënën e arshme me tem dhe misafir të tjerë. Deri atë termin veqë.